Lëvizja socialiste për integrim e Shkodrës vion turin e takimeve me qytetarë dhe prezantimin e kandidatëve për këshillin bashkiak. Deputeti Çela i shoqëruar nga koordinatori Gëzim Podgorica dhe stafi i tij punës, ndalesë në rallës e patën në rajonin 4 tek sheshi Sabuletini. Pritja rezervuar për ta ishte e veçantë nga qindra simpatizantë të kësaj force politike. Por para banorëve të zonës por dhe të gjithë rajonit 4, që masivisht mbështet lëvizjen socialiste për integrim, deputeti Çela prezantoi kandidatën për këshillin bashkiak Majlinda Hasa. Ai shprehu bindjen se me 21 qershor vota për numrin 47 që përfaqëson LSI në këtë zgjedhje, por edhe vota për Keti Bashdarin do të jenë ardhmja e Shkodrës që do të sjellë zhvillim, mirëqenie dhe punësim. Më thoshin 2013 se do marr investime mbi 40 miliard, thosha s'ma marr mend se do realizoj. Për 4 vite, mendosha të kisha kry, do kisha kënë shumë i lumtur. Për 2 vjet realizova këto investime, realizova këtë çështje punësimit, që unë do t'i dëfishoj e do t'i trefishoj, bashkë me ju, bashkë me Majlindën, me bashkinë e re, me Keti Bashdarin kryetare, shpresojmë që ta vlerësojmë dhe të marrim investimet, të marrim gjithë mundësinë që ne na krijon pushteti qendror me pushtetin lokal. Sot po punohet për rrugën e nga fermentimi për të ura mesit, është një investim goxha i madh, është 4 miliard lek, edhe kjo fal, sinqerisht, në kamulljes tonë, edhe kjo ishte premtimi 2013, ishte premtim nga kryetari i parlamentit, një kusisht edhe në mas fjallës ti, gjdo takim që kam ba, unë e kam përmend që të da bajmë. Të shi po bëhet, edhe po bëhet rrug model e gjithë standarteve, të bëhet një investim goxha i mirë për arginaturën 1.8 miliard lek. Edhe këte dhe me thonë, është investim që ja kam kërku me kamulje, ja kam kërku ministrit përsëri tonit, zotit Panariti. Ajo ordinatur me pak lek, 1.8 milion, kur par në vitet tjera, janë hargju 23 milion euro, që i thënë nga dirëth 30 miliard lek, edhe u përmytme. Ashtë e dukshme, ashtë e prekshme, edhe lek të shkojnë në vendin e duhun, edhe investime të shkojnë aty ku duhet. Jo ma të bëjmë, të marim fondin s'dit se ku shkojnë lek. Realisht, unë i kam njek punë gjdo dit, i kam njek gjdo ko, dhe besoj që investimi ka shku në vendin e duhun dhe në aty ku ka edhe Shkodra projektet. Kam përzemër çështjen e punësimit. Unë aty e kam problemin, aty e kam problemin unë, aty e ka problemin LSI-a. Ne e kena edhe të logon tonë të afishume në çdo cep të Shkodrës edhe Shqipërisë. Ne na duhet më shumë shërbim edhe më shumë punësim. Ju lutem shërbeni Majlindës që ne të bëjmë maksimumin që të punësojmë. Kjo dhe ishte, dhe nënë, fjala ma e mirë, jo pak, po 1450 vetë janë punësu për 2 vjetë në qarkun e Shkodrës. Besoj që kam ba maksimumin, nuk e fshehe të punoshin dhe kolekte mi, si për këto investime, edhe për qeshtin e punësimit, do këshim kënë krejtë në ishe. LSI tashmë është, nuk është më një partije vogël që ishte para disa vitësh, por pas këtyre zgjedhjeve ju siguroj që do futet dhe do cilësohet parti kryesore. Krahas Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, tashmë nuk mund thuhet për dy parti të mëdha, por do thuhet për tre parti kryesore, në cilat është edhe LSI. Ju ftoj të votojmë numrin 47, të votojmë për kryetare bashkie zonjën Keti Bashdari, projektet e së cilës janë projekte ambicioze, janë projekte që kalojnë dimensionin lokal, janë projekte të një shoqërie dhe të integruar, që jep forcë zhvillimit dhe identifikon mas mirit të ardhmen. Vetë kandidatja Hasa falendroj për mbështetjen që po tregojnë bashkëqytetarët e saj për lëvizjen socialiste për integrim dhe majorancën. Për të shikuar një zhvillim qytetit ton, eci më shpejt, ju lutem, votoni 47-ën, që ka zhvillim dhe punësim. Kjo që ne kemi arrit, faktikisht gjenë sonde, kam kënaqësinë të them deputetit Çela, që është i pranishëm këtu, se pa ndihmën e tij ne nuk do bënim asgjë. Dhe shpresojmë që edhe këtë vit t'ia zbardhim faqen ashtu si në vitin 2013. Qytetarët e këtij rajoni dhanë mbështetjen e tyre për LSI-n dhe drejtimin e duhur, duke shprehur garancinë se me 21 qershor do të shënohet suksesi i rallës. LSI vjen kështu takimet me qytetarët, duke shpalosur alternativën e saj për zhvillimin e bashkisë së re të Shkodrës.